Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit, me rastin e 111 vjetorit të lindjes së Nën Terezës, organizoi aktivitetin Nën Tereza, kujtesa kombi, në nderim të figurës së një prej personazheve më të rëndësishëm të kombit shqiptar. Aktiviteti u shoqërua edhe me hapjen e një ekspozite me më shumë se 400 ekzemplar librash, ku shtuar jetës dhe veprës së shenjtores nga autor shqiptar. Stili jetës së saj ishte një stil modest dhe gjithë jeta e saj ishte një përkushtim drejt një ideali dhe ashtu siç ajo shpreh, Shqipëria thoshte mund të bëhet vetëm duke qenë bashkë dhe duke punuar secili mirë punën që ditë të bëjë më mirë. Nën Tereza e preku botën sepse bota kishte harruar këtë dimension. Dhe sot Nën Tereza mund ta prekë në momentin që neve në atë luksin e jetës nganjëherë, në atë pretendimin se jemi diçka, harrojmë ata që janë më pak në thonjza se ne, që janë të anashkaluarit të shoqërisë, që janë të varfrit të shoqërisë. Dhe Nën Tereza na kujtoi këtë dimension, këtë dimension të solidaritetit. I pranishëm në aktiviteti ishte edhe Dashnor Dervishi, ish ambasadori i Shqipërisë në Itali, i cili rrëfeu mbresat e takimit të tij të parë me Nën Terezën, ambasadën shqiptare në Rom në vitin 1989. Nën Tereza kishte vultur shumë me, domethënë nuk kishte respektuar nga regjimi, kishte kërku disa herë sa kishte prindit gjallë që shikonte, nuk ju dha mundësi, por arsyet që djenës edhe këtu kur erdi, nuk shikonte fare këtë takonte dhe persekutoret e saj, i shikonte si njerëz perëndis me atë filozofinë e të falurit e saj. Të pranishëm në aktivitet ishin edhe drejtori i Muzeut Kombëtar Dorian Koçi dhe botuesi Mehmet Gzhilli. Ekspozita e çelur në ambientet e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit është e hapur për publikun deri më 5 shtator, që shënon edhe ditën e shenjtërimit të saj.